Një zgjidhje e përkohshme është gjetur për evadimin e mbetjeve urbane të Durrësit. Kompania që menaxhon inceneratorin e Tiranës me anën e një shkresë zyrtare, I ka dërguar Bashkisë Durrës është ofruar të menaxhojë mbetjet urbane pas një pagesë deri në datën 15 korrik. Ndërkohë, nga Hëna janë nisur drejt Sharrës për të transportuar këto mbetje kamionët e parë. Pas 15 korrikut, Bashkia e Durrësit duhet të gjejë një tjetër zgjidhje për menaxhimin e mbetjeve urbane.